Kujemë e jërë me së më ka marë malë me të papa, nërë me e të përshafi. Shajki punë, hajde mirë se jërë, mirë si jeti. Shajki punë, mirë që pëhetë e misioni mërë. Po mirë, mirë, mirë për më dokët. Për herë, urime, urime, si për njëtore për më dokët të muja, bravo. A, pa, urime, pa, urime, pa, urime. Pa, falim derit. E maj naima, shema që shërë farë kohë, ka arë kohë, ka të narve maj naim. Au. Ko, ka, për shama kina metë në Gjakovarë, kina metë më zdore maj naim. A di më farë dasë, ma ki po për porën Gjakovë, më shke Zenitishin, Zenel Dolin, Albert Zhubin. Figurat më të bloja më të muzikës, ma, apisha më në jemë. Zëzdi, a jo artën a i ma bozja të zyra për ankesa më falë? A një dhe me zbërtit, shko bo. Ka ke që vërri kështo, vesh për bërtit një. Po, unë i qëta shëkon kone pa uzës, zëtni, nuk kom vak mi të pitë. Po në mëllë që ki kone më në pa uzës ti. Se nëse pas mi kone më në pa uzës, a? Jo, jo, me në pa uzës, po pa uzës, zëtni. A një shka se ki kone, pë A jenë dyet ankesave, pse për përtet këtu? Po, po. Shka më kjo qeveri visë që e bërtit këtë qytetarve rëni. Shka më kjo punë, shka vla me të zera qertifikat linjës doj me të zera sujtë në shalterat ato punu aty. Shka më kjo të doktore, në vendëse me të kontrolu doktore të në me të mytë të bërtit. Shka në vesh në bangë vla të presin mirë dhe e të apin kreditin, kur të apin kreditin të apin dhe i ka një apë mi mytë vetën me ta. A mërë këto. Juve, shqiptarve, ju më ju vërtit, për një ditë e vishë kur të vinë anë për shpia, aty rehëm, se që të nga kini pru. A pishe ka të nërtë, e ka nënë Gjakovën për masë, për në morën në shafë mërë. A bënë dhe në e kush me më karzu, pse dhe ka në morën kitë pushtet ka të nërtë? A bënë dhe në e kush me më karzu në kitë shtetë, ku në Gjakovë asot pikë pyqje, sa krytë? Në Gjakovë, Deçani, Prizreni, Gjakovë, që të në mes, Pibjen. Hajde, ziglitëm në i kushtë keshë me shtosat katonarëve, hajde, ziglitëm! Shka më këmë e peshtu, jo më zemër e me, po shteti sot, katonarët, ja kanë rru venin Gjakovës. Ku e kanë gjuta Gjakovën? Jo, Gjakova, su shku kanë për porë, ta Gjakovën e kanë gjuta në hamën tyres! Aza, hile me të vetë, diqka, ku e bre që këj hamën tyres, ku i bjenë se fort kumni për ta? Hamën tyres, a? Po. Në Kosovë, më afer Gjakovës, është apinin. A, me kënë ku fizohet në falë? Hamën tyres, a? Po. Me katonarët, me ju, me faqën e zezë, me krimin, me korupcionin, me leshën e Marisë, me këtë zezat. Amërë, amërë. A va ile me të vetë diqka, a po kobre rrymë që atje të hamami yrës? Jo, ma ka ble hyrë agregata, s'ki një? Pas një pështu. A pështu? Mirë shumë. A pështu ma që është bajnë hajgarë me që, a dima ku shakon Gjakovarë për para? A dima se i ka pas 25.000 punësu me në Gjakovja në konë. Për Gjellani. Ika nina. Ka ma shumë. Ka ma shumë. Ka ma shumë. A i ka për shumë. A i më ka foli une. Ajë. Se për përta të ajë, nuk jenë ara këto. Për valohet, fa lëpë pisho të punu këtë për mdo këtë vetë janë shtatë zjave. E qka për danë, qka për danë? Jënë të anu, ama në nikësi, se këm lju krejtë. Një në këci, a bedon kuk djathën të majtën? Qëllën dush, ama dyjat mijat janë. A bëj me të dhonu nësë jam mjek me profesionune. A bedon asë në bajtën, asë në djathën. A ty ku së dhe më shumë, a bedon. Po që më kjo edhe që të tjepe? Urno, gja, muj me, a kisha mujt me të krypun, a i zan, a me të njimun, a i zan? Jo, në kof, nevoja me të krypun, të kryone. Po, po të thamë shko zërma dojtuar i shpejt, se nas flosëm me femna. O, gjë, këtu krejt ki pun me mu, s'ka me drejtorin, krejt për këtë zyre përgjigjem unë. A po mërë vesh, a jo me gros, mërë vesh, flasë. A ne, po shkoj për këshyri pra ko është drejtori. Po jaren, qa? Shka ka bënë aty? Që po pres nërën? A i kam shemu se më të pëjtë nërën? Po ma një mërë për pas, vjam këtu! Hes me delë për masë, kam hes për së më shërën? Shtu më me dojtë për para dalë që të gjë. Po? Po pro. A një dhe rri. Ha! Ej! A dilë, se juve si zinjet bes. Kujna si zinjet bes? U ke kime në nërë për zanotin sara. Bëllë zëtit me që minë jo. Kur nuk qëtë mi push për para, pe apo afitimin për masë. Ja, ma ja, e ka marrë për shtetën katonarët, ashtë të sinamor, një me shka dole t'i këtu? U e dole se ku më konkuru për drejtër, për më thanë, shka kryje fakultetën e kryta, ma kërë zoranin dikush. Qështë ma e kreve fakultetin? Kur ma e për...
Për jo, ditë kryrë më fakultetit, a jenë vetit ti. Por jo, për i ditë e këmë kry. Shush ma për i ditë kryrë fakultetit, o ne e më bozi. A koma ne pensë din me më qësu, më se më trajnoj, ka thonari, më. A? Shush ma kryrë për i ditë, farë fakultetit, më ki kryrë ti. Ja, këmë kryrë me gjësh menajment. Ka është ma e fakultet, më, farë, shush ke edhe herë, më. Menajment dhe finonca. O, ku për mu më trajnoj, ma hikme se s'besoj, ma pa, po, pa, ma një me s'besoj, shamam. Pa, po, diplomen, nuk t'besoj kura për këtë dhe. Po, kam argumente, o, jam diplomen, ku lete kam? Ku ma diplomen? Ku, shia paret, këtë dhe. Vërme, hej! Ku? Vërme paret atjeran. Jo, përshima një mjero. Vërme paret? Has ma kapë këtë. Hej! Vërme paret me sësë sësat. Vërme, vërme, këtë api. O, që këmor. Vërme, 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 Nëse frekulet e në pis. A thash që zhjet mes. Ika tje. Bërë ka ma vjeda, oj një keq. Ika tje. A një vete marrën. A topi unë. Hiq, shko që atjone vete marrën. Ika nej. Ika vëtëm. Bërë marrë. Ika që atje vëtëm. Bërë marrë, a topi unë. Ika vëtëm. Bërë marrë që topi unë. Ika që atje se vete marrë. Po mërë e dhe? Vete marë, hiqë marë. Qëtë hapi une? Vete marë. A dhe mërë e dhe mërë mërë mërë. Zotni. Ikë për të më së prej! Ikë për të më së prej! Ikë për të më! Ka më kine lukë së të dhe? O jërën. Ha? Zotni, A, dënë me ditë cëla është përgjigja juaj? Shka bre, kërëzo, shko më puna se... A ma bre pash zotin se në katin e parë për të një të zonë, i ty vestije të folë. O, pro! Me agjën e kam. Ki që kajtë dhe se s'pa bëjke? Zotni, kërkesa juaj nuk është aprovuar për arsye se nuk i keni plëcuar të gjitha kushtet. Po? Po. Shka tha drejtori? Drejtori ka thonë qëto që i thashone. Shka tha? Do është mi krye dhe 2 vjetë shtesë të fakultetit, master. Ka vëthet për nejen? Shqyqon, shqyqonim. Do të registroni studimet post-diplomike. Aty pastaj do të bëni punime shkencore, 10 punime shkencore. Ta e kënjohë që i krejtë! Sa të fëtë marrë vetëm? A së përë ma mëta, mund të përbunë me fërëshqim? Mund ka të zu, shka të thonë? Masterin, që të tregon ajo. Shka? Qëre, te ke kry tash fakultetin, 3 vjetë. Po. Dvyn edhe 2 vjetë shtesë, quhet master ajo. Po. Po, masterin me kry. Me kry? Po. A punë në mas dite që to? Jo, pse? Të shkaj e kry masterin edhe vita bi. Kërë më në ka të nërë. Ka më këmë i fërë më nejë më bazës. Shima ku nga ka nënë një intelektualve mërë, shima ka të nëshë, shumë po mërë me kërkes të e mërë. Ku për mua, loje të këtu, a? Shumë ka bëhet mërë, shumë ka bëhet. Qëre, të kalëzën e ty di shka. Ha, shumë po. Ty, edhe Gjakovë më bashme, ty ishala ju një mënë zote, që i ka zdi me të thonë. Ishala Kosovës një mënë zote, se pa marë po shtetin Gjakovarë, të skara ati jarari, e me hetë më i largohë.